Sporim ka ardhë rëndë, se si na provu me familje. Kur ka ardhë to, a? Shumë ka ardhë vështirë, mbi këqyrje më vike. E ta na pa mbi këqyrje që shme jetu. Një pashtar ke kumë pas, po e kumë gjithë gjashtë më e kumë rritë, po. Kur i kumë vytë, kërsi kumë vytë, ma. U kumë vështirë se si kumë kalëzu të meve, se të me... Si ke kalëzu që po vjen këtu, a? Jo, se katër i kom invalidat luftës. Kejtë të kajtë për dyrëve, tëri ka ardhë më më pa, thash, më në be, dhe jo prenane, që s'po du me jo bo kërkuja vale, s'po du me jo bo pen kërkuj, du me arshë që rekziston kjo shpi. Asnjëri prej tyre nuk e kishte menduar se një pjesë të konsiderueshme të jetës do ta kalonin në shtëpinë të moshuarve. Në një rëfim për insajderin, ata thanë që zgjidhja vetme ishte të vendosishin aty, e që si pas tyre në këtë vend përjetuan edhe vitet më të rehatshme të jetës. Donë se të lodhur nga vuajtjet, ishin gjithmonë të buzëqeshur e të gatshëm që vizitën tonë të parë në shtëpinë e tyre ta bëjnë më të këndshme. Zonja Saliu, fillimisht faleminderit që na keni prit aq mirë në shtëpinë juaj, edhe faleminderit për kohën. Faleminderit edhe për ju që keni gjetë kohë, keni ardhur me na vizitu. Kemi marrë me gjithë qef, me ju po edhe nuk e kemi rrë pishman hitë që kemi marrë me ju po, se na u gëzu zemra kur ju po am juve. Faleminderit. E kohën e kalojmë në i pundore, unë e kumë botë që ta pundore, se që 12 vjetë që kumë marrë këta. Në vëndë krejtë shtu... Që të veshën komptare, krejtë komplet unë e kumë marrë ue. Klumë shindurët, shumë mirë. Bilem ka shku në men, kur jëmë konë në zansën të 50-ën, se unë për 82 vjetë jam. Mashallah, hisë po të reganjë. I kumë kalu e tash. Më ka shku në men, në zansën, klasën partë 50-ën, kur jëmë ullë, mësusin apo thejke pundore. Atër s'ka pas krabza. Po me do krone, me do qashtu umësashme, e kumë bo kuklën për drunit. Kjo që është këtu ofra? Pa, e kumë bo. Ka shkun me në zanëse, kur jëmë konë. A në 58-ën e kumë krytë të dvjeqaren, mas luftës dytë botënore. E, me qenë se henëm ka fëmiria, apo nga të regonë ma shumë për fëmirin tone? Une, 20 vjetë në katon të bëhba e komunës Kamenicës jam, e masha nej, ju martu burri ka jetu në Beograd, 30 vjetë këmë jetu atje. Prej atjejt ju më këty në Prishtinë para lufte, edhe 30 këto 60. E këmë kalu në jetë mirë, këmë punu po burri më vdeq, e të na me punu unë më thëshin, a ju konë 10 vjetë para me, ma mirë mere penzijen ati, mira më kur bo lufta në majnë otë në ndën, si gjithë shqiptarët, banorë të Kosovës, e hombëm penzijen. Sporim ka ardhë rëndë, se si na provu me familje... Kur kjo ardhë to, a? Shumë ka ardhë vështirë, se kum ledzu që i egziston, a mos si më provu, si familja jeme. A përna të regët që shë e morë e vendime në ardhë këto, që shë ardhë puna? Erdhë puna se mbi këqyrje më vike. E ta na pa mbi këqyrje që shme jetu. Një pashtar ke kumë pas, po e kumë gjithë gjashtë më e kumë rritë, po. Kur i kumë vytë, kërsi kumë vytë, ma. Edhe që shto, i qita letrat. Erdha këto, pak më erdhë vështirë të erjo, adaptova, me gjithë se të mirë janë, gjithë, ama unë si shamsu, mira ma duhet njeri me përbalu. Më mësu me gjitha. E ashtu që mirë është. Je pajtu me realitetin të shë, edhe pëse në fillem pëthu që u konë ka gjafë shtirë. U konë shtirë se si u këmë kalëzu të meve, se të me... Si u ke kalëzu që po vjen këto, a? Jo, se katër i kom invalidat luftës, e më ka ardhë shumë shtirë, mi u kalëzu... Katër familjarë? Katër, një motër pediatër, një djallë të vlavit, tjetëri djallë i vlaut, edhe i plagasht, amo, sa me bunë, mërzi po, mërzi shumë, se jo pak. Dë me thonë, ke vendosë që nështë ta mës... Këmi shkun banesoj ti? Tri dhoma,
E kështu e vendosa me ardhë, bile motra e me është pediatër, ajo kur ka një e kështë marë burin e vetë, edhe e mje. A ma i në rupsiatër, ma i pregadit të punë, a kjo me bedha. Kejtë të kajtë për dyrëve, tëri ka ardhë më më pa, thash, ma në be, dhe ju prenane, që s'po du me ju bo kërkuja vale, s'po du me ju bo pen kërkuj, du me ardhë që qërë egzistan kjo shpi, mirë që qërë, mirë po kalojmë. Ja ka vlejtë po thu që kjo ardhë to, a? Po, po, ju më adaptu tash, me më thonë, vlau bile i shke gjallë para një 5-6 vjetë, hajde i motër tash kena maru shpije, ktheho, tash kur jo. Ti... Qash po të pëlqenë këto, a qa jo, që? Jo, po më pëlqenë, po, po më pëlqenë, a më tash e reje në punë, djallin në punë, fëmija në shkollë dhe djallit, gruja 70 vjetë, a mu me mboj zmeta, tash ja, une, që to, jëmë vendosë, mirë jam, një pondore, që ashtu, televizorin kablovikin e pagun. Tonat mira, do të thonë, a? Mirë, mirë, une po të thamë mirë. Inshallah gjithmonë e keni mirë, po... Mirë, tash... kena, se jënë njerës, njerës të jënë që të shtinë, mes më mërzit, vjen në thirë, hajde, rrimë poshtë, bojmë mua betë, që shto. Si me konë të familjes, do me thonë një bënë këtu, a? Si me konë familje. Zonë, më tregove që 12 vjetje këtu, edhe tash, gjatë kësynë 12 vjetve, ke po shëqin të ndryshme, janë shtu banor, tri, edhe se cilja ka historinë e vetë, ashtu, po besoj? Po, kanë vdekë shumë. Tash, që shbojnë, kur në kur shkova në detin, një grusëm ka pa matet, e po thëtë, halo, ku ke gjalla, tash, po cili person ka shku të vorri në kom të veta, e ka ra, tash, aji, ku me di zote sa mje pimer? Jo, të gjalla dhe e fort për mdo, kështë vëlla, këtë gjalla? 82 jetë, 82 jetë i kam, shëqir me mendje, mire, kam, qatë namazë e boj, pesh, Do me thonë edhe nuk ju largohës shpes? Ja, jo, jo, e qashtu. Mirë, po dalëm në barë, po rrimë. Këtu duhet, nëse shkon ditën dikon, duhet me jo thonën, po shkoj ditën mramje këthena. Që me ditë? Po, që rrinë me bujtë motrat, këtu në tetë ndrohen. Duhet me thonë shkrujmë që mungoj. Me ditë këta ku jena na. A që shkon 2-3 dita një java, ndetja, do të shefi me marë leje, me pas leje, në një me shku. Zonë, falemderit shumë për kohën, na u knaqëm këtu me juve. Nëse dhe pre juve, qka u mundova, qka më pëtet, pytje për gjigje. Jo, unë nuk naqë aty vëllaf me ty. Ha? Unë nuk naqë aty vëllaf me ty. Faleminderit, edhe na ashtu me juve, faleminderit shumë.